Turqia tonë e dina që ne e ka sundue popullin tonë shqiptar për 500 vjet. Po me qësi vendime, Turqia është tjetër nivel. Erdogan i ndalon hyrjen në Turqi kroqerës me 1900 LGBT, s'përputhen me vlerat tona, ka thënë. Bin shqiptaris ju kisha lut me një sen, se ton e dini që une kum lobue edhe ja kum dhonë votën Albin Shqiptaris që më ma udhëheq Kosovën. Po pe i lutna si votusit tinaj, mos qën i lo me Allah më ma votue ligjin e shejtana. Sepse une ku me kon qaj i pari që ku me dol kundra teje nëse ti ma voton ligjin e njësive dreqit. Veç mere shembullin pe këtij njerit, nuk i lejon, sepse e din çfar dreqni hanësh mënën me pru në Turqi. E prandaj edhe ti Albin Shqiptaria bëhu si ky e mos i lejo njësin e dreqit më na e flliq shqiptarin tu, sepse shqiptaria jon është shumë e pastër. Edhe mos tento me votue këtë ligj.